Fuqizimi i organizata verinore është zgjidhja që propozoi Ilir Meta për rinovimin e elitës politike në vend, pjesë së cilës është prej shumë vitesh. Elitën aktuale Meta e cilësoi si të zhytur në egoizëm dhe individualizëm. Gjatë një konference me temë promovimin dhe fuqizimin e të rinjve në Ballkanin Perëndimor, organizuar nga Grupi Social-Demokrat në Parlamentin Evropian, Meta tha se vetëm duke angazhuar të rinjtë në politikë në parlament, nuk do të fritet më për rekorde kriminale apo për përfitime të tenderave. Ai tha se në parlamentin e ardhshëm duhet të ketë më shumë të rinjtë dhe të reja se sa biznesmen. Në parlamentin e ardhshëm nuk duhet më që të diskutohet për deputet që morën këto tendra apo morën ato tendra. Por në parlament kemi të rinjtë të reja dhe gra, sa më shumë, që diskutohet për ato probleme me cila përballet çdo i ri, çdo e re dhe çdo familje shqiptare sot. Sepse ne sot kemi një elit politike të vetë knaqër. Një elit politike të zhytur në egoizm dhe në individualizm. Meta apohoi se vendi ka shënuar progres gjatë këtyre 4 viteve, edhe në aspektin ekonomik, proshtoi se është ende nën potencialet e tij. Padyshim që Shqipëria ka një progres në disa elemente të rëndësishëm, edhe në planin ekonomik ka një rikuperim, por vendi është ende në kapacitetet e tij, nën potencialet e tij reale për një zhvillim më të shpejtë, më të qëndrueshëm edhe më përfshirës. Në fund të fjalës Meta u bëri thirrje të gjithë të rinjve të merren me politikë për të bërë një politikë sa më të mirë në dobi të gjithëve.